Alo. Kush ë? Kush ë? O e Naila, je ti? Unë jam Meli. Ha? Jo, mirë, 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 mirë. Ka mendu se po e thret zonën Naile, po jo, unë jam Meli. Tash. Mirë. Marr tjetrën, alo. Alo, përshëndetja. Përshëndetje, o Lindon, qysh të kam? Mirë, faleminderit. Ju a jeni lodh? Jo, nuk jemi lodh, Lindon. Qysh po kaloni? Qysh je Naile? Mirë, Lindon, mirë, ty bënëm një farë dore. Ty qysh je, familja krejt? Mirë, faleminderit krejt. Që me familjen kështu janë të ju përcjell, Mi të fala, bëj të po i fala bojnë. shumë nanës edhe babës. Edhe këta po ju bojnë të fala shumë. Po Shumë po të faleminderit. përshëndesin. Lindon, unë s'po du shumë me të ngutë sot, me qenë se qenë ke me ta. Ja, që nona ka do me thonë diçka. Hajde të lutem. Hajde mirë mrama. Mirë mrama, moj zonë, qysh të kam? Se mirë, faleminderit. Ju a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Familjen? Shumë mirë, faleminderit. Ty qysh të kam? Lindoni mirë, bashorti mirë? Mirë, mirë, krejt. E keni Dëshira djalë ime super të mirë. është Me ardhë, m'ja u qit një flik kështu për qefi. O, ta zemrën. Edhe unë e ty. Po, kena me ardhë. Na tregon kur Unë Lindoni se ka më keni na shumë shkru. respekt për Lindin jo, shumë faleminderit për juve. Gjithmonë, gjithmonë për gjithë familjen, për gjithë shikuesit tanë, faleminderit shumë edhe për ftesën. Do e bëjmë Edhe të unë mundur, zemër ju nuk po them përshëndes. kur, por do e bëjmë të mundur. Kismet, jeni të mirë se ardhur trijat. Shumë faleminderit. Tregom diçka me qenë se e kam zonjën nanën e Lindonit. Tregom Ona. kur po kisha me martu që djala, e ke mendua, apo i Po, bëm hiç presiona. Edhe a me ardhë na me nuset Lindonit a vet. Mirë, zemër. A marr na me Se nuset që Lindonit a vet? Urna? A me ardh na me nuset Lindonit, a me ardh vet? Ja, me nuset Lindonit. Dhe gjej një nuse mirë për Lindonin. Do kujdesemi edhe me shku më hangër flim bashkë të zonës Shumë nanës së Lindonit. faleminderit. Faleminderit Jeni mirë shumë, se e ardhur, dashur, zemër. shumë faleminderit. Ju përshëndes. Jo, Edhe ne kë nëse shumë. Nëse vini me nuse keni këndsh. Jo, nuk i nevojë këndsh. Agnesa ndoshta lyp ndonjë kështu pagesë, nuk e di. Naj A bashkë. sa e ki për mësit një Agnesa, a e ki ndonjë çmim sepse unë e kam një. Qo, unë edhe unë e kam çmime për, po njarë s'po di Ja, ja, mas ja, mos nëse po me çmime, tronditet le krejt. Lindonia. Le krejt, le krejt. Ama Lindoni kanë çmimet për Black Friday, kështu që. Zbritje, zbritje. Zbritje. Lindon, a i ke dhënë shans ndonjë ish të dashur, e? Ty të pyes ndryshe, nuk po të pyes për Vallaj, shoqërinë. Ko me jap kështu. shansa, po s'pja vlejke, me jap besom. Po? Edhe fare, tash kemi vendosur të dhënë shansa fare kështu. Është një thonë e urtë ku thonë ku djeg çorba i fujnë edhe kosit. Po valla. Edhe kështu që heq, kush don me të parën, që s'don, natën e mirë. Pse Edhe- mu lëndu dy herë? Po, Pse pra. mu lëndu dy herë? Dhe ti mendon që e mirë është mos me Po. dhënë shansa të dyta hiç. Hiç nuk është mirë vëllai. Normal në do raste të lehta po, po jo në do raste që për një mend nuk tolerohet shansa e dytë hiç. Po pra. Sa keq përdorin. Pa, pa. Shumë e vërtetë. Lindon, shumë e falenderoj shumë ty edhe zonjën, Faleminderit shumë nanën. Edhe për juve, më Edhe falni shumë nëse jam mora kohën Jo, pak po pa fare, qetë më me bën fol. shumë qefi që ndëgjova edhe zonjën. Se edhe sonte qëllova në shtëpi për sa ta, për sa ta Shumë të fala mi bën, faleminderit shumë edhe për ftesën. Shumë Përshëndes shumë. faleminderit. Tung tung, Shumë tung tung. 20 telefonata deri.